Është e konstatimi për bashkë që në realisht zhvillimet pozitive të cilat ka ndodhur deri tash duhet që me kontributin dhe angazhimin e përbashkët të Komitetit Olimpik Kosovës, Federatave Sportive, të institucioneve të vazhdohen edhe në periudën pas njohjes së plotë që ne presim të të ndodhë gjatë sesionit jashtëzakonshëm të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar në Monako me data 8 dhe 9 dhjetor. Komunat duhet të ndryshojnë qasjen ndaj sportit. Komunat duhet mendojnë për klubet e veta, komunave të veta. Duhet përfundimisht fillojnë të mbështesin klubet e gjitha sporteve në nivelin komunal, sepse kështu ja vlerësojnë punën edhe federatave dhe padyshim që deri në nivelin piramidal, në maje, të edhe ministrisë mund t'ja vlerësojnë punën. Ne do të vazhdojmë të rrisim mbështetjen për gjitha federatat. Kështu që ne presim rrjedhshëm të shkoj pranimi i të gjitha federatave, mbasi me federatën e futbollit do të ketë pak vështërsi, edhe ministri është në rrjedha 100%, kështu që me kohë besoj edhe federata e futbollit do të njihet dhe viti fundi vitit 2015 do ta gjej sportin plotësisht të ndërkombëtarizuar.